Janë vizitorë të pazakonë për Agjencinë Nacionale të Transportit Aeror, përfaqësues të vendeve anëtare të NATO-s. Kanë ardhur të njihen me modernizimin e hapësirës aerore në territorin e Republikës së Shqipërisë, projekti më i rëndësishëm për anën, mbështetur nga qeveria shqiptare. Qendra e kontrollit të trafikut aeror ofron një nivel të lartë funksionesh operacionale. Sistemet e instaluara dhe teknologjia e përdorur janë në koherencë të plotë me normat dhe kërkesat e integrimit të Shqipërisë në zhvillimet afatmesme dhe afatgjatë të iniciativave të Komunitetit Evropian, programeve strategjike të aerokontrollit dhe të NATO-s. Një nga rritjet e fundit të ANTA-s është gjithashtu certifikimi me 5 standarde ISO, me cilat ANTA plotëson kushtet bazë të përfshirjes në nismën e qiellit të vetëm evropian dhe master planit evropian të trafikut aeror. Përfaqësues të vendeve anëtare të NATO-s vizituan sallat e kontrollit dhe kullës. Ata asistuan në pikun e lëvizjeve të transportit aeror. Sfida e parë për ANTA-n dhe forcën aerore të Shqipërisë ishte anëtarësimi në NATO. Sot synohet respektimi maksimal i standardeve ndërkombëtare.